Andi Alushi, 27 vjeqari nga Shqipria dhe Valdemara Skasinska, 39 vjeq nga Lituania, janë dënuar me 19 vjet e 6 muaj burg, pasi në muajn majnë bajtën peng 2 persona në Angli, duke i trajtuar ata në mënyrë që njërzora. Spak jeb detaje mbi këtë nxarje ku njofton se ka njësur procedimi penal për veprat penale të rëmbim ose mbajtja e personit dhe grupi strukturuar kriminal. Mendohet se qytetarët mbaheshin peng në Angli për shkak të borgjeve dhe prishjeve të pazareve që kishin me dyta arrestuaret. Gjatë kohës që mbaheshin peng, familjarve të dy shqiptarve u bëhe i shantash për dhënjën e parave. Dy persona që mbaheshin peng ishin filmuar nga autorët gjatë 10 ditëve që imbajton të izoluar. Ata ishin lidhur me zingjir dhe ushqimi u jepi në të njëti në vend ku u sheshin qendë. Hetimet nga spak për këtë nxarje ka njësur në muajnë shtator 2022 pas sinjalizimin nga autoritetet e Britanisë së madhe. Prokuror të spak dhe agent të byrosë së hetimit kanë bashkëpunuar me hetuesit e policisë së Britanisë. Hetuesit Britani kanë bledhur në Shqipri prova që lidhen me pengmarjen e alushit dhe shtetasit Lituanez. Spak njofton se pas dënimit në Britani të dy personave që kryen peng marjen, jetimet po vjojnë dhe për të tjerë që mund të jenë përfshirë në këtë nxarje kriminale.